Zoti Munishi, pse ndodhi shkarkimi juaj nga klubi Ballkanit? Shkarkimi, me thonë drejtën, shumë njerëz kanë investu për me na prish një diçka që kemi kriju. Edhe për fat keq, presidenti është pa përvojë edhe po më doket ka ra prej këtyne fjalëve të njerëzve, ka ra prej njerëzve të cilët janë zvaranik, janë pak orizor, ka ra prej atyne, por i falet sepse nuk e në gjë futbolin. Po ta kish njo futbolin, atëre kisha pas drejt më jëmë. Por, është një njeri që ka investu jarëzakonisht shumë sport, është një njeri që edhe sot i kom marrëdhënie të shkëlqyeshme, edhe e ka marrë një klub i cili ka qenë klub mesatar në ligën e parë, edhe zbashku, unë edhe aje, kemi bëtë gjigant të futbolit Kosovës, duke prodhu edhe lejtarë të ri, duke prodhu talenta, duke bolloj atraktive, do me thonë, por shkarkimi ka ndodhë si pasoj që na kemi qenë shumë të fuqishëm edhe njerëzit kanë investu shumë me na prish. Edhe ja kanë arritë qëllimin. Po, në media është aludu se dikush ja ka mbush mendjen presidentit. Kush si pas juve? Jo dikush. Tu e njës prej rivalve tonë, e deri të njerëzit, do me thonë, ma... Gjithë kanë investu për këto që ka ndohë. Gjithë kanë investu. Edhe erdhe një ndeshje me Gjilanin, ku aty u thymë këtë që unë i kam personalisht rezervat e mija për këtë ndeshje. Sepse nuk është krejtë që ka flyturohet, nuk hahët. Edhe aty, do me thonë, ka fillu thymja mes meje edhe klubit.